rithemelimi i universiteteve si fondacione, privatizimi i tyre dhe kontratat e punës një vjeçare për pedagogët do të thotë nxjerrje në ankant të institucioneve të arsimit të lartë publik, të cilat për shkak të shtrëngesës për mbijetes do të tyrohen të rrisin taksat e studentëve. Pas goditjes autonomisë universitare dhe centralizimit të saj në plan financiar, administrativ dhe atë të lirive akademike, pas ngritjes së një sër agjencisë jashtë Ministrisë Arsimit, që si masa tumorale burokratizojnë vertikalisht jetën universitare dhe shpenzojnë nga buxheti i tyre, të kujtojmë që vetëm Akfali, Agjencia Kombëtare Financimit të Arsimit të Lartë, nuk funksionon fare, pas i mbylli prej 9 vite studime doktorale, duke i hequr në mënyrë antiligjore universiteteve ciklin e 3 të studimeve, si dhe duke ndaluar arbitrarisht të drejtën e kualifikimit studentëve më të mirë, e njëherësh duke pezulluar kërkimin shkencor në vend, pas i përcaktoi mesatarët hyrëse për maturantët për të nisur studimet e larta, duke i detyruar ata të marrin rrugët e mërgimit në këtë shpopullim të pashembullt historik të kombit, pas mbylljes së 10 radegësh studimore dhe uljes së numrit të studentëve thuajse në të gjitha degët, pas i shpërfilli me arrogancë dhe shantazhoi çdo kërkesë të ligjshme të pedagogëve dhe lëvizjes universitare të sindikatës, e më së fundmi, pas miratimit të një buxheti qesharak për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor për vitin 2023, që është shumë larg premtimeve që ka dhënë vite më parë kjo qeveri dhe ky kryeministër, me vendimin e Këshillit të Ministrave 741, kryeministri po i nxjerr universitetet në ankant, sikur të jenë një mall i zakonshëm, fati i të cilit hidhet e pritet në mënyrën më pështëruese.